Ja, por cila është e vërteta? Po, fillimisht për më bo realitet të paga, do të me kalu më ndryshu ligji për buxhetin, që është kushti kryesor, që vlera e koeficientit më përcaktu, më përfshin në ligjin për buxhetin, që është parashihet me ligjin e pagave. Pra, askush s'ka me marë pag, qoftë me rritje, qoftë me zbritje, pa u ri amandamentu ligji për buxhetin, e i cili do të me shku në kuvendin e Kosovës, vetëvendosja ka shumicën, po i duhet korumi me po, që sot nuk e patën. Sot nuk pat korum, për me kalu diko 29 pika, e që ka raporte prej 2021 që presin më shqyrtu. Pra, është një procedurë kështu teknike, po që kërkon kohë, ne kem po që shpesher ka të lashe, ka sfida me kalu ligji për buxhetin. Për shkak se është pike e ndihshme. Të e pas parasysh që një pjesë të konsiderueshme e deputetëve nuk pajtohen me këto ndryshime në ligjin për paga dhe në vlerën e koeficientit, madje një pjesë e tyre kanë edhe familjarë dhe janë vetë që besa të përfshin në sektor të ndryshëm, që prekën pikërisht prej këtij ligji, mundën me pas telashe e kërkesat ose mospajtimet kanë qysh sot kur seanca e sotme u ndërprej pikërisht për vlerën e koeficientit. Pra, edhe... Po thonë që ka me pas telashe edhe mu kry kjo punë në kuvend, si fazë e parë. Si fazë e parë është kjo, sfida e parë është me kalu, okay, mund ndryshu ligji për buxhetin. Sfida tjetër është nëse sindikatat e kanë fuqinë e mjaftueshme për me sfidu këtë vlerë të koeficientit, nëse ka pakënaqësi, jo vetë sindikata juaj, por sindikata tjera të pakënaqura, e kanë fuqin me sfidu deri sa të shkon kuvend. Për shkak se ka mundësi mu ndryshu, ka mundësi mu rishiku kjo vlerë e koeficientit edhe deri ditën që votohet në kuvendin e Kosovës. Pa ju mbetet juve, që është një civile në përgjithësi, gjithë neve që menojmë që duhet me kanë ma ndryshe, me avoku edhe me bo paga të dinitetshme për punëtorët të gjitha kategorive, dhe të gjitha atyre që paguhen prej buxhetit të shtetit. Pra, ka një mundësi për më ndryshu. Ajo që ka është bo tash, unë e besoj që këto paga kanë më marrë të kategori që i ka përmen kryeministri Kurti, kryemjeku, kryeinfermieri, ose polici, caktu, nëse kjo, ka më marrë, për shkak se paga bazë nuk mundet më ndryshu. Dhe të paga bazë është paga bazë dhe logaritëm me koeficientin. Por se fajta se nuk do tjetë pagat me, si që ishtë me plus 200 euro, plus 250 euro. Jo të gjithë kanë me marrë të tila. Jo të gjithë. Ma dhe ka rasti që kanë me basë edhe zbritje të paga. Edhe bërë manipulim në kalkulim. Edhe kjo kalkulim, edhe kjo kalkulim, unë përflasë me pagën që ata marrin tani. Me pagën që morin tani, nuk do të përfitojnë rritje 200-300 euro. Me pagën që morin ata, tani du të me spjegu gjithë mjekve, gjithë policve, gjithë mësimdhënësve që me shfuqizimin e kontratës kolektive edhe me heqen e shtesave tjera që kanë qenë deri tash, do të kanë me pas zbritje të pagave në kategori të caktune. Po paga bazë është kjo që është paraqitë sot. Dikush me rritje, dikush me zbritje të pagës bazë, për flasim. Për shtesat, pas të janë... A u manipulua me duke u parasit paga bazë, kështu si mostër krahasuese me pagën që do tjetë me ligjin e pagave. Nuk ka diçka tjetër që mundet mu krahasu, pas pagës bazë. Por të ordurat e një polici, si që tha Sefaj, si pas ti kanë qenë më të mëdha se ajo që është parasit se i ka marrë një polici. Unë kam qenë për kras i regullimit me legjë në vazhdimësi. Dhe zë Sefaj besa është për kras i regullimit të sektorit. Por është me legjë, po, edhe është shumë mirë që të kemi legjë për pagat, të kemi legjë që e përcakton edhe rrezikshmërinë, të kemi legjë që i mbledh gjitha këto shtesat e punëtorëve të që paguhen prej buxhetit të shtetit me një kategori ose me një grup, edhe nuk ka logjikë që një polec i cili shkon në jarinje të paguhet më ndryshe se dikush që shkon bërnjak, do të për shkak të rrezikshmërisë. Për këta besoj që pajtohemi të gjithë, do të paguhet dinitetshëm edhe rrezikshmëria të llogaritet. Po çka ndodh me rrezikshmërinë, do thotë që sot Artoni kolegu jam do të thotë bën një kronik për lajme dhe shpjegon që rrezikshmëria është 1%, do thotë prej asaj që është ka qenë deri tash, do të se janë paguar diku 17 milionë euro në vit për shkallën e rrezikshmërisë policëve, tash paguhen diku rreth 700 mijë euro. Wow.